ndryshe. Ne jemi ndryshe. Nuk di po më pëlqen shumë kjo muzikë sot. Ngri edhe pak volumin sepse të dashur miq. Se jemi në një atmosferë gati kaliente, kështu me këto. Moti është ngrohur, temperaturat janë rritur. Po kisha makinë tash do isha hallakat për vete. Spektakël hallakat trafik. Ha? Hallakat trafik ku martas dhe djata. Ja pra u rikthyem sepse tash do kemi një gjë tjetër interesante nga Adi, propozim zyrtar. Është një propozim zyrtar që sigurisht e do me sigil ky. Po, vjen që vjen nga protokolli i shtetit. Patjetër, ha? Patjetër. Erdi momenti i propozimit zyrtar. Nga protokollari Adi Pojana. Faleminderit shumë. Asgjë më sot. Protokollari. Vdiq për të faleminderit, po vdiq. Ngopa. Rrofsh do të shrofsh çuna. Faleminderit, rrofsh çuna. Rrofsh çuna po. Mirë, si vëllim një parantezë sa për të ta kuptuar këtë, sepse ne jemi mbledhur rreth 4, ëh, dhe katërt? Kemi shkruar një propozim për t'ia dërguar qeverisë. Po, po do ta themi sot këtu këtë ne. Po ja kam këtu. Në rregull. Propozim, okay, propozim ndryshe okay. Ka titullin? Po. Propozim. Është ai apo ke për tjetër? Ai që kishim apo është tjetër? Është tjetër. Është tjetër. Është tjetër. Po se nuk dim gjë domethënë. Po dim që. As nuk kemi gjë. As dim gjë apo jo. Dim gjë. As dim gjë. Okej. Ai kemi me mend kështu diçka. Ky propozim ka të bëjë me një situatë shumë serioze që po kalojmë ne si shoqëri në raport me librin dhe sidomos rinia. Qartë, e vërtet është. Ku prej kohësh është folur se rinia i është larguar librit, pra rinia nuk lexon më. Pik. Jo pik, po pik, vul. Edhe? Ndoshta qeveria është përpjekur të hapë disa biblioteke në Tiranë, por sipas informacioneve këto qendra dijes janë shumë pak të frekuentuara. Pik. Pik prap. Dhe duke parë këtë situatë vështirë, edhe është emisioni ndryshe që vjen me një propozim origjinal për qeverinë dhe ministrin për kaca. Dëgjojt, ta dëgjoj ministria. Propozimi i programit ton erdhi në fakt sipas një analize që bëm ne së bashku. Po. Atë mbajmë ta analizojmë. Okay. Dhe në fund sam. Okej. Okay, rinia është frikë nga gjithë para kur bëm analizat. Po. Gjatë komplet, po. Pra bëm të analizën së bashku në fund sam. Okej. Okay, rinia është larguar nga libri, por si ta afrojmë? Pikërisht kjo ishte. Thamne. Dhe propozimi jon kush është? Ja tani, zbërthejshëm. Dhe të dashur publik, ja. Dhe këtu hyn programi ynë si një program shumë inteligjent dhe sjell të propozim. Different program. Different program. Dy pika, dy pika. Të hapen disa qendra librash, po, në për Tiranë. Libra të zhanreve të ndryshëm, pak a shumë si biblioteka, po, shumë. Dhe të ftojë çdo njeri dhe sidomos të rinë të lexojë një libër dhe për çdo lexim shtetit paguajë leximin e tij. Ne e bëm këtë. Ne e bëm këtë. Po si do paguhet me rreshta? Po, në varësi të trashësisë të librit, është pagesa, edhe pagesa ndron tarif, pra. Por vlera nis nga 50.000 lekë vjetra. Shi. Për libër. Për libër. Por si shteti do ta kuptojë se Riu e ka lexuar librin? Aha, po. Po pra, se lin pyetja, o vllam, dikush mund të mashtrojë, thotë lexova librin. E ka lexuar si vërtet. Po. Ja ku. Po e kemi gati, kemi nën ato, nën pikat. Un bëj qytetari naiv që pyet, se unë e di që ne kemi bërë vetë. Sigurisht. Naiv, në sinqeritet, naiviteti. Pasi do të ketë plotërinj që do të bëjnë sikur lexojnë, pra, e ke rastin. Tjetër më furbi. Shumë e thjesht. Do i tregojnë përgjigjes së qendrës të përmbledhur në rreshta çfarë ata kanë lexuar. A ka lexuar? Që do thotë iden. Iden pra librit. Pra sinopsisit. Sinopsisit e librit. Që je 50.000 lekë. Kjo është e vetmja mënyrë që të afrohet rinë. Po mirë, kemi llogaritur ne këtu ke ky propozimi që në rast korrupsioni që ai merr 50 euro, jep 50 euro asaj dhe e pyet ai thotë e di ka. Po. Edhe ngel paprinia pa lexuar, edhe fiton lek rinia këtu. Qëndron frika dhe qëndron frika kësaj. Shqiptarët janë furba, pra, janë furbi dhe ata papap sot me 20 nëse s'është dakord e kap 25-shën. 25 po, 25 ti, 25 un. 25 po, 50-50. Po, dhe ai mund të lexojë 10 libra në ditë. I shkon 250.000 lekë. Ka për të kaluar edhe në një situatë tjetër, në një sit që do ta bëjmë ne pak më vonë. Si mund ta bëjmë, si mund ta diskutojmë ne këtë punë mbas edhe kur të vi Grita Duma në orën 19:00, mund ta pyesim për këtë gjë, po për shembull, janë ca që s'ka lexuar si librin jetë edhe kanë miliona euro në llogaritë tyre bankare për shkak të biznesit të suksesshëm. Si i bëhet kësaj? Këtu s'kemi çaj bim. Shiko, këtu fituesi Sale duhet të heqë kapelen.
nuk gjikohet fituesi. Nuk gjikohet fituesi. Këtu ti themi respekt, bra, Allah qof. Ne po në fakt ajo rinie, për shembull, si janë ca rinie aty në Big Brother, s'lidhin dot ju llafe. Apo ata nuk hynë në këtë kategori. Jo, i fjali 6 herë 2 fjalë. 6 herë 2 fjalë. 6 herë 2 fjalë. O të njof mirë, o të njof mirë, o të njof mirë, o të njof mirë. Të njof mirë, të njof mirë, të njof mirë, të njof mirë. Të njof mirë, me sigurinë. Njof mirë. O të njof mirë, njof mirë. Po. Jezi. Gjash me tërë Jezi. U bo e zez, a kështu vri me zez. U bo zon. Hon i zi u bë. Gjithë si, libri sot ka marrë forma të tjera, mendoj unë, dhe më thënë, format tjera lezimi. Elektronike. Format tjera lezimi. Elektronika është kryesorja, dhe më thënë. Po sot njerëzit janë më të priru që të shohin një film se sa të dëgjojnë një libër. Po, bra. Po them. Ose më mirë të dëgjojnë një histori se sa të lexojnë mbi atë histori që e tregon dikush në televizion. Kështu që kanë mënyra të tjera, por janë të varfër në fjali, janë të varfër në artikulim, janë të varfër në argumenta, njëri që nuk lexon. Shiko, fjalori, mungesa fjalorit është një ndër elementët më problematik të shoqërisë sotme, prandaj edhe ndihet nevoja që ata të përdorin her pas here fjalë të huaja. Nuk flas këtu për rastet e njerëzve që i përdorin për argëtim ose për qef, dhe shiko, ka ndryshuar Sale dhe Adi, leximi dikur ka qenë horizontalisht, tani? Pra marrja informacioni. Tani është vertikalisht. Tani është vertikalisht marrja informacioni. Pra, jo. Dikur marrë informacione. Tani lexo vetëm titujt. Tani lexohet vetëm kshu. Po shef çe dy faqe po lexon titujt. Lexon një libër për. Tash pa tut lexoj shtritën, lexohet në këmbë. Po kjo është ideja. Ç'është vërteta, teknologjia sot ka sjell një gjë shumë të mirë që dikur se kishim. Sot për shembull ke problem me lavatricën, një problem X, hap një video në YouTube dhe thot ai pse ka ndodhur ky problem. Dikur vëlla mund të kishe shumë vështirësi për të zgjidhur. Sot do të zgjidhet një kuti. Pyet si zbërthet kutia po, e. Sot ti mund kërkosh për çdo lloj pikë pyetje që ke dhe mund ta gjesh. Ja, më duhet gatuaj ditë. Patate me mishpule në tavë. Po. Një të hap YouTube-in, ndolën ja 200 versione. Doli pula, po. U fut pula vet. U fut pula vet. Shëfëm patatet vet që ti shohësh tamam si. Tamam se çaj. Kështu që më jepni një sigël halli dhe 9 vet dia. Sigël? Po. Hajde vino. Juftojmë të ndiqni rubrikën Halli dhe vetë nëndia. Profesori, nën vetë dia. Nën vetë dia. Edhe si nëndia. Juftojmë të ndiqni rubrikën Halli dhe nën vetë dia nga sociologu Adi Pojana. Faleminderit Rofi Dema, është një kënaqësi. Halli dhe nën vetë dia. Jo po Interstellar. Nën vetë dia. Ja që nësi është parasimpatiku dhe simpatiku. Sistemi parasimpatiku. Ekstra simpatiku, parasimpatiku dhe nën simpatiku në amigdala. Ok, ja që nësi është komunikimi i dy djeve, shok mi të styre, që kanë shumë videva për seks. Që kanë shumë videva për seks. Ok. Çuna, bra, respekt e çuna. Njërin e dim, po tjetin më thoshe emër. Edhe teksti është A dhe B. A dhe B, po tjetin. A dhe B, ja. A dhe B kanë vite pa bëseks. Po, edhe një nga shkronjat që ka fiks. A dhe B kanë vite pa bës. O, po që kemi? Ku do shkosh për fundjavë? Totaja? Totaja, B-ja. Do ja fus për qerret, po ti. Zot. Unë jam e qi konfuze, s'po di ku t'ja fus. Sot thot B-ja. Po hajde me mu sot B-ja. Ja fusim bashk për qerret. Thot aja, jo se po ja ras për jug. E kur do me ja ras? Nesën mjes, sot kë. Po. E kemë rësë kështu kitat në shqip. Ku do me ja ras për jug? Nesën mjes. Ka që ishte? Jo, ka që ishte vetëm për kuk. O, t'lutem, vërë muziken, vetëm për radhën. Dhe më thënë, kjo, vërë atë këllën vetëm për radhën. Dialogu, mi di dha dhe bës. Po ja fus, dëgjo, mjafton që ata në dialog në tyre ka element seksual. Këtë do thotë që ato ka një mënyrë të të bëjt seks. I dele pa ndërgjesh, mama, ku po ja ras? Po ja fus për qere. Ku po ja fus? Kur dhe ras është në dark? Dhe ras për vit. A dasim që shqita. A do ja fus është gjumi tja, po? I rasim i publicitet, ti futi i uj. Ne do ja fusim, ja 2 minuta pushim,
sepse pas pak do kemi një bisedë shumë interesante në 19:00 me Grida Duma. Yeah.